Sotën banë zgjedhjet vendore për komunin e Tuzit në Malësi. Këto janë zgjedhjet e para pas ndryshimit të ligjit për organizimin territorial, ku Tuzi merr statusin e një komune me vetë qeverisje lokale në Malin e Zi. Si pas Komisionit Komunal të zgjedhjeve, janë bërë të gjitha përgatitjet për mbarvajtjen e proceses zgjedhor në Malësi dhe çdo gjë po shpedhohet në mënyrë të qetë dhe demokratike. Procesi zgjedhor po kalon në mënyrë të qetë, në mënyrë demokratike, pa kurfi incidentit, me një harmoni mes të këshilltarëve të pjesëmarrësve në trupin, në votuosin pikë votimit, edhe me votuosit, me vetë votuosit. 30 vend votime sa ka në Malësi janë hapur në orën 7 të mëngjesit dhe të drejtë vote kanë afro 12.000 qytetarë. Në këto zgjedhje marrin pjesë 6 lista zgjedhore që do të kandidojnë për 32 vende në kuvendin komunal. Koalicioni i vetëm është ai i tri partive politike shqiptare, Malësia na bashkon, kurse 5 të tjerat janë listat e partive të spektrit politik malazez dhe bosnjak. Zgjedhjet vendore për komunin e Tuzit konsiderohen se shumë të rëndësishme për të ardhmen e shqiptarëve që janë komunitet shumicë në Malësi. Për këtë arsye në komunin e Tuzit po qëndron edhe Mark Gjona, janëtar i Këshillit Bashkiak të New Yorkut dhe përfaqësues të diasporës shqiptare nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Zemën plot se kam pasë sot. Për shef një energji, një entuziasm, që më vërtet popli Malësis për e venë kumin për para politikës, bashkimi të me kome kënë shemë për gjithë shqiptarët, këtë që në botë. Edhe na dim se kur bashkana, se që muna me realizu. Sot e besa ishtë i hapi math, jam shumë entuziastik se kome da rezultati të manë fërvëse si dhëtë me kënë. Këto zgjedhje e cilësojnë si historike nga fakti se për herë të parë, pas vitit 1957, rivotohet për komunë të pavarur të Tuzit. Ky bashkim është njëkohësisht edhe shpresa jon për t'ia dalë me sukses në këtë rrugë vendimtare për ne malësorët. Ka marrë që në këtë ditë t'ju përcjellim një mesazh bashkëvendasit ton, kësaj treve, po edhe regjimit që ndrohet këtu në Podgoricë, se diaspora është ajo që mund të ketë një fuqi të konsiderueshme për t'i dhënë orientim, do të thënë drejtim shumë proceseve zhvillimeve në këtë republikë. Komuna Plotë Tuzit ishte pika programore të gjitha forcave politike shqiptare në Malin e Zi, të cilat gati 3 dekada kërkuan vetë qeverisjen lokale për Malësinë. Për Zërin e Amerikës nga Tuzi, Ali Salaj.